Ka vijuar në ditën e dytë aksioni i KMT-s në Vlorë për prishjen e objekteve përgjatë Bregdetit që preken nga projekti Lungomares. IKMT e shoqëruar nga forcat të shumta policore dhe FNSH ka ndërhyrë duke shembur godinën dukatshe e njohur si Saint-Tropez në zonën e ujit të ftohtë. Pronarët kanë kundërshtuar aksionin për shkak të vlerës së shpronësimit, që sipas tyre është shumë herë me ulët se tregu. Si jam kundra me vjet prishjes, absolutisht me vjet. Po për 3 ditë me vjet nuk më prezot dot. Vetëm po mund të pushkatove me fëmijë, me katandime i fjer 10 ditë na vrasin. Edhe ju po keni më përsi për të na vrisni, ja të na vrisni. Me dhun në çdo krah me i fjer ne zim po dhemi. Nuk dim, ndalim në rrugë me i fjer, shoqëroj pronarin dhe hajde prishje. Ku hajde na merrni? Na çoni në burg. Hajde, unë e kam më kollaj me vjet, më çoni brenda dhe ma prishni. Se këtë pron nuk e shikoj dot mes ju me vjet, ma marri kështu. Dhunjë me i fjer. Ndërkohë sekretari për aksionin qytetar në Partinë Demokratike, Ervin Saljani, u ka premtuar kompensim të dëmeve banorëve të prekur nga projekti Lungomares, sapo demokratët të vinë në pushtet. Partia Demokratike do të bëjë një ligj sapo të vinë në pushtet, në të cilin do të vlerësoj dhe do të shpronsoj me vlerën reale të gjitha ndërtimet. E prekura në mënyrë të paligjshme nga Edi Rama, të shkatëruara në mënyrë të paligjshme nga Edi Rama. Po ashtu Partia Demokratike ka ngritur një ekip. Aksioni i KMT-s në Vlorë do vijojë të mërkurën me shembjen e objektit të tretë, të njohur si ish kompleksi i Vepas.